Parashikimi i motit e shtu në shkur 2019. Orët e para të ditës dominohen nga kthjellime dhe alternime të shpeshta vranësirash në të gjithë Shqipërinë. Më të dendura vranësirat paraqiten gjatë pjesës së dytë të ditës në zonat jugore dhe juglindore. Kjo situatë e motit do të mbetet prezent gjatë natës dhe deri në mëngjesin pasardhës. Sipas Meteoalp, temperaturat e ajrit janë rritur lehtë në mëngjes, por rënje sjell mesdita duke u luhatur nga -3 gradë Celsius në zonat veri lindore edhe deri në 13 gradë Celsius në bregdet. Era do të ofrojë mesatare me shpejtësi 35 km/h nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim 3 ballë.